Hapësirës së politikës, vijmë në hapësirën e falënderimit të sponsorit tonë AMC. Një duartrokitje i shkon vetëm AMC-s. Faleminderit. Dhe vijmë tek momenti i barsaletës. I barsaletës. Një djalosh me një makinë në një orë diku kështu 7 e mbrëmjes. Goni, unë do thoja që, më fal, që ta ndërpreva barsaletën, po duke qenë se i dëgjoj gjithmonë e para, unë këtë e kam dëgjuar, e di. Them t'ia lë publikut ekskluzivitetin për ta dëgjuar i pari sonte. Hm? Si mendon? Pse nuk i dhuron dot barsaletat e mia t'i dëgjosh aty herë ti, Po e, thash, sa hum kohën. Iko të bësh të gjaku, ik, po nuk e ke mirë kështu, kupton apo jo? Skena dhe fjala e gjitha për ty. Dakord, dakord. Një djalosh me një makinë, diku nga ora 7 e mbrëmjes, në një nga këto rrugët në dalje të Tiranës, në krah në trotuar shikon një alamet femre të bukur. Ajo kish dalë kështu. Tak ndalo ky. Urdhëro tha, për ku mund të shërbej? Ku të duash ti, tha, pa problem, tha, nuk... Jam e mërzitur, tha, sa me të dashur. U nisën edhe ai e çoi, ku thoni ju? Në restorant, e? Jo. Diku kështu ku dilet. Edhe pas një gjysmore kupton, pasi mbaruan çfarë kishin për të mbaruar, vajza i thotë, do më falësh, se nuk dua të jem e pacipë, se ti ishe goxha djalë i ndershëm, ndalove, frenove menjëherë më more. Po unë në fakt këtë punë bëj. Ja gjuaj kështu si puna jote. Dhe unë në fakt një gjë të tillë e kam 50 euro. Djali s'po lëviste, i dha 50-shen. Hidhu ti, tha djali. Çfarë? Po sepse unë s'doja të thoshja, tha, se edhe unë taksixhi punoj, edhe pse nuk e çoj atë lart. 70 e kam, tha. Një grua dilte gjithmonë në dritare dhe me isharet e ngacmonte meshkujt, burrat. Burrat kalonin, ngeleshin kështu, dikush që s'ia mbante. Njëri prej tyre tak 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 nga tuba lart në ballkon, tak u fut brenda. Hajde, tha, çvishu, sa filloi të zhvishej ky, kur bam bam dera. Burri, ku të futem, tha, në krevat? Jo, i tha, në ballkoni? Jo, i tha, në asnjë mënyrë. Dëgjo mua, merre hekurin, tha, merre, dhe fillo hekuros ato rrobat me atë. T'i them që ka marrë një burrë që hekuros rrobat. Një të filluar ai. Tak hyri burri. Ç'është ky? Ka marrë një, tha, se gjithë, shko dëngun me rroba këtu, tha. Unë ta hekuros, më këputen krahët, ai hekuroste. Kur mbaroi, tak mirupafshim, faleminderit, tak vajti takoi shokun e vet. Degjenerim komplet, mos e gëzoj jetën. Vajta atje, shpëtova, do isha vrarë sot, sot s'do më kishe shok, do më kishe qarë. Pse, tha? Vajta atje, sa vajta, unë tak erdhi burri, mirë për fati, tha, merr, tha, hekuros rrobat, tha, fillo, mos gomar, tha. Paske hekuros rrobat që kam larë unë, tha.